dio! Të paktën 11 persona kanë gjetur vdekjen pasi një urë rreth 100 metra i gjatë u rrëzua në Gjenova të Italisë mes ditën e kësaj të martë. Mediat italiane shkruajnë se mes viktimave ka edhe fëmijë. Rrëzimi i urës Morandi e lartë afroi 100 metra. Pjesa autostradës A10 dyshohet se kalon dhjetra të plagosur, 5 prej të cilëve janë në gjendje të rëndë. Ndërsa të paktën 20 automjete kanë mbetur të bllokuar poshtë saj. Shembja ka qenë fatale edhe për drejtuesit që kanë qenë duke kaluar mbi urë. Ekipet e shpëtimit, ambulanca dhe policia janë në vend ngjarje dhe kanë nisur operacionin e kërkimit. Dëshmitarët thonë se rrëzimi i urës ka krijuar panik tek qytetarët. O Dio! O Dio! Në Nur ka fabrika dhe depo industriale, si dhe ndërtesa banimi, gjë e cila ka shtuar frikën për rritjen e numrit të viktimave. Mendohet se shembja ka ardhur për shkak të një dëmtimi në strukturën e urës, por nuk përjashtohet edhe një stuhi e madhe që përfshiu qytetin.